just wanna hold ya. I just wanna kiss ya. Wrap my arms around you. Cause loving you is so true. I just wanna hold ya. I just wanna kiss ya. Wrap my arms around you. Cause loving you is so true. I just wanna hold ya. Vous avez vu ça? Grazie, copias de Bruna Zona Page. Vemo pra pista, no Rio de Janeiro. Realizando em Paulista. Un super cool si usa potete attire di entrare tre para zon tutsi che por usa autore di quale. Tjetër sul di por usa shëndezur. Takimi i tentuar për si Page, do ka rezultati. Ana ti ka lëshit. Boja ka ulë mjaft mirë. Vjen në fotobit janë shtyll. Dhe më pas hyta do bënë vjet. Realizon ti po hyta. Jefferson, një nga mala, e insiston Jefferson, shërbet të Isa, kjede Isa, kërgën apsir, jemë pas kotitja, të për në shtu. Në skëshori avancuar, deri shtu, me një rëkon, Hysën të qojmë, është mundësia e parë rëzikshme, Hysa e mërë të për në zonë, Hysa për balë portierit, kotitja dhe jemë e zero. We're gonna celebrate our love for all the people in the world. We're gonna celebrate our love. We wanna sing to the world, the world, the world, the world, the world. Tobi për Hysën. E çollëm një herë tek Dragoj, çojmë hyrë në zonë Dani Dragoj përballë portierit e 1-0. Kalesh për Hysën, në zonë goditja, vit për Hysa, në shkoni skuadre ti, vit për Hysa. Tek Skënderbeu në pjesën e parë të sezonit kaluar dhe gjithë këtu Hysa kjo goditje dhe 1-0 është Laçi që kalon në e përsi në këto qaste.
qëllë për jonë një për bathën. Këtë vëronë Hysa, ka mundësin Hysa, goditja vjen nga distancës. Rrëp. Bëna zonës, bëna si Hysa, jene po kënditja. Qiri. Sheta to vish mërysën dhe e shkonë këpastim të dhëmë për shtupinë për balë portierë këtë një shtupinë. Almuça. Këtë përpara dhe kë Bilfor Hysa. Dhe Bilfor Hysa. Të bëjë gjithë shka mbet, gjithë pasi për në zonë dhe kë Cika Leshi. Këtë të të mundësi sërish Pero Pejq. I këthen topin në Hysës në diagonale, rjet e jashme. Kostimi dhe Hysa me kof. Top i gjatë Rand Hoxha. Hysa. Hysa e ka dhe një në kontrol. Kërkon apsiren Hysa. Dhe në topa si për Pejq. Pozicion e shire për Pejq. Për balë Rizvani. Resist the night.
Solli. Vitja Pierre Musolli, Sherben, e kërën e majtë, për shëri, për hysë, mjaftë të vitë shërë. Hysa, të dy kësimi, të cili vjenë në zonë, hedë një që. Tone kërë në majtë dhe gajnë, dhe më pasë do të nësot nga të poshi. Në nërkojnë ka një njak një Vipor Ysa dhe rëzim, loj që vazhdojnë. Si Ysa, kalimi bukën dhe i Arapit, mund të ftoj smajlin e bëndë një pozicion, ishte me kësit në zonë.